Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan i ka thënë homologut të Tirus Vladimir Putin se Turqia mund të luajë një rol ndërmjetësues në zgjidhjen e konfliktit mes Moskës dhe Kievit për termocentralin bërthamor të Zaporizhzhjas. Zyra e presidentit turk tha se dy liderët folën në një lidhje telefonike ku diskutuan për zhvillimet në lidhje me eksportet e grurit të Ukrainës dhe për çështjen e termocentralit bërthamor. Presidenti Erdogan deklaroi se Turqia mund të luajë një rol lehtësues në termocentralin bërthamor të Zaporizhzhjas, ashtu siç bëri në marrëveshjen e grurit. Ata rënë dakord të diskutojnë çështjet në detaje gjatë takimit në Uzbekistan, ku edhe do të mbahet një samit këtë muaj, deklaroi zyra e presidentit turk. Zaporizhzhja ka rënë në kontrollin rus pak ditë pas nisjes së pushtimit të Ukrainës dhe është centrali më i madh bërthamor në Europë. Forcat ruse dhe ukrainase kanë akuzuar vazhdimisht njëra tjetrën për bombardimin e uzinës, duke ngritur shqetësime për një fatkeqësi të mundshme bërthamore. Më 18 gusht në Lviv të Ukrainës, presidenti Volodymyr Zelensky është takuar me homologun turk Recep Tayyip Erdogan dhe sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres, ku kanë diskutuar për centralin bërthamor të Zaporizhzhjas. Ndërkohë që para pak ditësh një ekip prej 14 personash nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike vizitoi Zaporizhzhjen së bashku me shefin e mbikëqyrësit bërthamor të OKB-s Rafael Grossi, të cilët konfirmuan se vendi ishte i dëmtuar nga luftimet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.